dekriminalizimi i plot përmes vettingut të politikanëve të lidhur me krimin. Çlirimi i drejtësisë nga kapja politike në funksion të bashkëqeverisjes së Tiranës me krimin. Tre vjet më parë në vitin 2018, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha shpalli nismën kushtetuese me katër objektiva kryesore, që sipas tij do të çlironin qeverinë e Tiranës nga krimi. Në atë kohë, Partia Demokratike së bashku me Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe forcat e tjera opozitare dolën në një konkluzion të përbashkët për të kërkuar vetting për politikanët. Thelbi i kësaj platforme ishte që politikanët të kalonin në sit, njësoj si gjyqtarët, prokurorët dhe policët. Vendimi ynë është të japin fund një elite politike të lidhur me krimin dhe të shojmë politikanët të lidhur me krimin jashtë institucioneve dhe pastaj para një drejtësie të reformuar, u shpreh Basha 3 vjet më parë. Dy ditë më parë, Krye Demokrati ka rihedhur në tryezën politike të ditës një platformë disa pikëshe për vettingun e politikanëve, duke e prezantuar si një risi politike dhe duke e kthyer në një nismë kushtetuese. Selia qendrore e demokratëve nuk humbi kohë, por e dërgoi platformën Basha për shqyrtim në kuvend. Këtë herë, në këtë iniciativë nuk është përfshirë Lëvizja Socialiste për Integrim, deri dje aleatja më e ngushtë e Partisë Demokratike. Propozimi 3, dhe ai që është më i detajuari, ka të bëjë me vettingun e politikanëve. Çdo politikan që nuk justifikon dot pasurinë vet, të familjes vet, madje edhe të ortakëve, personave që njihen botërisht se administrojnë pasuritë apo pronat e tyre, duhet të largohet nga politika dhe ky mekanizëm i largon nga politika. Urdhro, filloje me mua, me kryetarin e Partisë Demokratike, me kryetarin e opozitës, nëse ke frikë ta fillosh me kryeministrin. Filloje me mua vettingun e politikanëve. Ndryshe nga viti 2018, kur majoranca e rrëzoi këtë iniciativë, tashmë Partia Socialiste ka dhënë sinjale mirë kuptimi, duke se Partia Socialiste dhe ajo Demokratike do të gjejnë dakordsinë për vettingun në politikë. Kryeministri Edi Rama deklaroi në të njëjtën ditë me Bashën se majoranca është e gatshme të ulet me përfaqësues të opozitës për të diskutuar amendamentet dhe propozimet e tyre që tashmë janë depozituar në kuvend për vettingun e politikanëve. Gjithashtu Rama pranoi dhe shqyrtimin e ndryshimeve kushtetuese për reformën zgjedhore dhe reformën territoriale, si pjesë e paketës të propozimeve të Partisë Demokratike bashkë me vettingun në politikë. Krahas ndryshimeve kushtetuese që propozon Basha, mbi tryezë është dhe propozimi i Partisë Socialiste për zgjatjen e mandatit të organeve të vettingut në drejtësi, çka kërkon gjithashtu ndërhyrje në kushtetutë. Dakordësia menjëhershme tregon se Rama dhe Basha janë në unison për vettingun në politikë. E gjithë kjo lëvizje e Bashës vjen në një kohë që lideri historik i së djathës, Sali Berisha, ka intensifikuar aksionin politik të pagëzuar foltorja me bazën demokrate. Shumë zëra e komentojnë këtë lëvizje të Bashës si një manovër për të zhvendosur vëmendjen nga foltorja, por edhe si një kundërpërgjigje ndaj deklaratave të Berishës, i cili akuzon Bashën si peng të Ramës dhe një njerëz besprer. Ndonse nuk duhet të ketë asgjë të re në propozimin e Bashës, as para 3 vitesh dhe as tani. Nuk është e qartë si dhe kush do të vetojë politikanët. Dhe a do t'jetë vettingu i politikës një procesin gjashëm me procesin e vettingut në drejtësi, çka do t'a shtynte me vite e vite vettingu në politikë, duke e rrezikuar ta kthejë në një proces të stërgjatur edhe përtej kohës në politikën aktive të një politikani. Dje në konferencë për shtyp, Lulzim Basha propozoi tre amendamente të cilat do t'i çojë sot në parlament, pikërisht që kishin bënin me vettingun e politikanëve siç ndoqët edhe në insert, por gjithashtu edhe për reformën territoriale dhe reformën zgjedhore. Janë këto tre aksionet e para politike ligjvënëse që zoti Basha po ndërmer me Partinë Demokratike, duke kërkuar në këtë mënyrë edhe natyrisht dakordsinë e majorancës, pasi janë ligje të cilat nuk mund votohen pa patur dakordsinë e majorancës. Çfarë po ndodh me këtë i e përgjigje zotit Berisha dhe le të themi opozitës që do të modeloj zoti Berisha nga njëra anë, apo është le të themi një paraqitje e re e asaj se çfarë lloj opozite do të bëj vetë Basha në parlamentin e Shqipërisë. Për këtë do të flasim sonte, natyrisht do të flasim për nevojën për ndryshime kushtetuese dhe këto natyrisht përbëjnë këto tre pika përbëjnë material për këto ndryshime të cilat kërkohen, por nuk mbeten vetëm këtu. Do të flasim për këto me Çlirim Gjatën, ish sekretar për çështje ligjore në Partinë Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhët, zoti Gjata. Është me ne gjithashtu Arben Ristani, ish sekretar i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Mirëmbrëmje, mirë se erdhë Ristani sonte në Spotlight. Brisida Gjikondi, juriste, aktiviste është me ne. Mirëmbrëmje, mirë se erdhë Brisida. Shkëlqim Ajdari, ekspert i çështjeve ligjore, kryeinspektor i përgjithshëm gjithashtu. Mirëmbrëmje, mirë se erdhë. Zoti Ajdari. Mirëmbrëmje.
Po e nis me ju si më neutral të të quaj në krahasim me njerëzit që janë edhe të përfshirë politikisht në lidhje me aksionin e Bashës. Është i duri, është në momentin e dur, ka nevoj për këto ndryshime? Dhe më thënë që është i dur dhe këto ndryshime, pavarësisht mekanizmit me cilën kërkojnë të realizohen, ne do të diskutojmë që nuk është ky mekanizmi, këto janë minimumi i ndryshimeve të domosdoshme që do të përfshin Shqipërinë. Neve kemi bërë një reformim të një pushteti, që është pushteti gjyqësor, ndërkohë që dy pushtetet e tjera, legislativi, ekzekutivi, institucioni presidentit, janë pareformuar. Ndërkohë që këto tre ndryshime që kërkohen nga Zoti Basha kanë dhe një problematik tjetër, që është këta janë bërë natën si në 2008. 2008 është një ngjarje shumë e rëndë për ne. Shqiptarët, se ne kina vetë. Flet për marrëveshjen Berisha-Rama. Po, është marrëveshje që është bërë 2 ditë pas Gërdecit ajo. Me datë 15 mars 2008 kanë ndodhur Gërdeci dhe me datë 17 mars është iniciuar ndryshimet kushtetuese dhe është postuar komisioni i reformës zgjedhore që ishte ngritur atëherë për një viti dhe është çu drejtpërdrejt drejt gazoja Renca Trashani, i kanë nxjerrë nga xhepi sa ndryshime ajo dhe ka thënë komunë sa ndryshime kushtetuese. Dhe i kanë realizuar brenda muajit, 20 prill, dhe në një farë kuptimi kemi rënë dakord të gjithë që dy liderët e saj kohe, njëri në opozitë tjetri, domethënë për interesa politike personale të kryetarëve, bën atë që bën me ndryshimet kushtetuese. Njëri blindoi qeverinë, tjetri blindoi partinë. Absolutisht po. Ndërkohë që kjo e Zotit Basha tani është për të përshëndet, por për mendimin tim nuk ka proces. Domethënë s'ka një proces brenda Partisë Demokratike me specialist, me jurist, me konstitucionalist përpara publikut, me grupit të interesit, me njerëzit që janë antar të Partisë Demokratike, me shoqërinë civile. Me thënë, orë zotëri, ne kemi tre, po ju shoqëria, ju tjerë, çfarë mendoni? A se këto ndryshime kushtetuese si duhet të bëhet për 10 ditë? Pa procedurë. Ndryshime kushtetuese ne po ndërhyjmë me këto. Ai thjesht po i propozon dhe po i depoziton. Natyrisht që kjo është një proces që do të zhvillohet midis majorancës dhe opozitës në parlament. Falë sekond Alban. Ai ka dërzuar parlament. Ne të katër jemi juristë, ne nuk dimë kush janë ato 28 veta minimumi që kanë firmosur të ndryshime kushtetuese. A është bërë ndaj mbledhje? Jo, a është bërë ndaj diskutimi? Jo, po mas ka filluar kjo procedurë. Thjesht. Po çka ka ndryshuar? Ka shku dokumentacioni për burr, ka shku si projekt me sa e di unë. Kjo procedura që duhet 28 deputetë është akoma s'ka filluar. Po okay, atëherë domethënë jeni në histori në histori. Ai pa ai dje bëri një konferencë për shtypi kur tha un kam këto 3 ide. Po edhe këto 3 ide. Ndërkohë un do thoya diçka tjetër në fakt. Të njëjtën gjë Basha ka bërë në 2018-ën. Të njëjtin propozim. E ka ligjëruar, e ka zyrtarizuar, e ja ka çuar te Komisioni Venecias për mendim. Dhe Komisioni Venecias ka dalë me një mendim zyrtar. Për vetingun. Për vetingun ndaj politikës. Po. E ka bërë në 2018-ën bashkë me LSI-n. Dhe Komisioni Venecias ka sjell një vendim shterues ku i ka thënë që e para ti nuk është ligji dekriminalizimit që e kryen këtë rol. E dyta janë organet e reja drejtësisë që janë duke formatizuar për të bërë këtë punë që ti ofron. Dhe e treta e ka thënë që këtë s'mund ta bësh, nuk bëhet politikisht, por është gjithë përfshirëse. E bën gjithë shoqëria, klasa politike dhe shumë faktorë të tjerë. Nuk e di ndonjë që dje Bashën apo jo Brisida, po dje pikërisht duke i paraprirë kësaj të Komisionit Venecia, sepse ja bën pyetje edhe konferencë për shtypa, i tha që ne kemi marr parasysh ato dhe foli pastaj edhe Bardhi në Mosgaboj, ne kemi marr parasysh vërejtjet e Komisionit Venecias dhe pikërisht në përputhje me ato vërejtje ne kemi bërë këtë ripropozim. Po të lexohet teksti asaj që ka ofruar Basha, që unë kam këtu, është një tekst skandalos dhe nga pikpamja teknikës legislative dhe nga thelbi dhe nga cili, ana formale. Cili, këtë tekst i djeshëm? Që ka i djeshëm. Që paka shumë është në të njëti shtrat të asajt për para 3 vjetëve. Unë mendoj që kjo që ka bërë Basha është një hipokrizi e madhe. Thjesht të shikosh që kontrolin e politikanëve do bëj po një komision parlamentar me 6 politikanë, 3 nga majoranca, 3 nga minoranca, kështu e ka thënë. Beres këta do jenë dhe këshilusit, orientusit dhe do kenë fuqi në vendimarje më shumë se sa prokurorët e SPAK-ut. Është e shkruar këtu. Beres edhe kur SPAK-u nuk aprovon një person të caktuar, një nëpunës politik, që mund të vazhdo karrierën e tij politike, ky komision parlamentar i përbër nga Basha, dhe Basha do bëj vetim Bashës. Këta kanë të drejtë të anullojnë vendimin ose të orientojnë dhe të kenë fuqi vendimare ndaj
stafit të vetingut. Do të thuaj që është ka gabime të rënda edhe për ai e bën vetëm se ka një hall të madh, do të faktorizohet përballë problemit të madh që ka me Berishën. Ai do të bëjë sikur s'i ka ndodhur asgjë në Partinë Demokratike, të gjithën këtë e ka bërë vetëm për të faktorizuar, për të rritur peshën e vet në mënyrë artificiale dhe për të çaktivizuar dhe për të defaktorizuar Berishën. Dihet që orët po i mblidhen, ditët po i mblidhen, do vi një moment që ai sado që rëshqet do përballet me Berishën, nuk mund vazhdoj të bëjë sikur s'ka ndodhur asgjë, sepse aty ka plasur bomba në shtëpi, s'mund merret me bombat në parlament. Dhe e rithem edhe një herë, është një rrugtim që ai e ka konsumuar dhe ka konsumuar edhe ndërkombëtarisht, nuk e ka konsumuar vetëm në Shqipëri. E rithem edhe një herë, po të lexohet si tekst, është skandaloz. Ky mendon të fusë kushtetut. Një frazë ku thotë që gjatë kohës që hiqet në punë si nga funksionari publik pezullohet, do marr 75% të pagës. Do i fusë këto në kushtetutë, këto broçkulla dhe këto gënjeshtra, që më shumë unë shkoj si një projekt ligj për t'u amnistuar sesa për t'u hetuar, për të defaktorizuar SPAK-un, se këtë bëri dhe Rama atyre me OFL-n e famshme, që dori një flusk, këtë po bën dhe ky tani. Kjo është bërë. Brisit, më falë. Je bërë me Berishën, hajri shalë? Jo, larkë qofë, se jam bërë me Berishën, jam bërë me të vërtetën. Sa ka? Piles, po e themë në qikë në këshu, unë të do themë një për parantez, edhe zotin Ristani dhe zotin Gjata i kam pasur shoklase. Qatë e zhjeshtë për Berishën? Kanë qënë, jo, po, vërtetë, kemi qënë në kampe të ndryshme, si që jemi tani. Zhjeshtë për demokratë. Po, është vërtetë. Kanë qënë dy njërës idealist, unë hera parë që po e themë, bles kam edhe... Se s'janë më? Unë po themë, bashkëdoj, pa tjetë që janë, sepse ne kemi qënë një kurs, i kemi pas shumë personaje që janë sot në politikë dhe në gjyqësorë, kanë qënë nga më idealistët dhe jam e bidu që nuk është demokracia që ata kanë pritur edhe që kanë ndëruar të ishte sot. Qa do nga bëjtë nga shumë media nesër mas kësaj? Ja, që përse? Mas kësaj që asë do? Po t'im burë unë. Vajtojmë të diskutojmë. Pikërishtë. Atërë, edhe njëherë, kjo erdi si kundër përgjigje asaj që hodhe i Rama për shtyrjen e afatit mandatit vetingut. Pra ti e shikojnë si një ofert për kompromis? Jo, jo, si ofert, jo, së përshkoj akoma, mund tjetë me, po nuk përshkoj aty, përshkoj atje. Është dy cora jo fundit, po e kam këtu, do diskutojmë pra të me gjithë se para një ave diskutu ma të pikë nduket. Shtyrjen e afatit për... Atere, me lejo të bëj në dy drejtime të shikoj këtë që ka pare. E pare në drejtimi politik... Mundi shikojnë dhe të lidhura, me njëra tjetër. Në propozimin e bashës dje... Dëgjo, ata janë të lidhura, në qëse do më lejo shë atere, me qenë se ashu. Se unë këtë kam ngritur, Rama me arogancë, ma dhja dhe, se ta qizdua me gjithë se ishim publikisht me kryetarën e Komisionit Digjeve, që i da tha që nuk negociohet reforma në drejtësi. Këto që ka sjellë Basha, hajde t'i negociojmë, t'i diskutojmë, por ajo nuk negociohet, sa është reforma dhe i duhet bëhet, por si që është tek në detajës, po hyta njëse, dhe unë këtë kam thënë, po mirë në qofë se Rama nuk ja pranon këto propozime Bashës. Atëherë, cili do jetë qëndrimi politik, cili do jetë statura në të ardhmen e bashës, në qofë sa i pranon shtyrjen e afatit të tingut? Qa kuptimi ka? A në qofë se nuk ja pranon shtyrjen e afatit? Në qofë se ja edhe on blok Rama poshtë të treja propozime, se janë tre. Në onë kemi vetingun, kemi reformën në zjedhore dhe reformën teritoriale. Palet ka vetëm kanë paraqit, po themi kanë paraqit ato aksionet e tyre, s'po them armët, po kanë paraqit aksionet e tyre. Kjo është, në qësë dhe diskutojmë tani, marim vetëm tre propozimet e Partisë Demokratike. Më falë gjata, që ti do më dhe ta kornizojmë bisedën në kontekst. Para një ave në parlament ishte Rama i cili tha, hajde, si lini propozimet tuaja, ulemi, i diskutojmë dhe kjo është i mënyrë se si majoranca dhe opozita për çështjet mëdha bashkëpunojnë me njëra tjetër. Shkuan tre propozime? Një ave më brapa ishte Basha që çoi këto tre propozime. Kemi deklaratat arrogante të Ramës që reforma drejtësi nuk diskutohet, nuk negociohet. Mirë, ato do t'i diskutojmë ato të Bashës, po jo në raport me këtë. Domethënë këtë do ta votoni, se s'mun, ato shohim e bëjmë pastaj. Kjo e lexova unë, kjo e pashun. Tani më kam ngritur dy, thash, dy pytje, gjithmonë jemi akoma në konteksti politikë, dy pytje, cili do jetë statura për balë bazës vetë, elektoratit vetë, dhe gjithë shqiptarve, gjithë qytetarve, e Partisë Demokratike dhe Zotit Basha, qofse shkon vetëm shtyrja afatit vetingut dhe jo këto tjerat, dhe i e pranon një. Dhe në qofse nuk e pranon atë, qofse nuk arrijet kompromisi, nuk e pranon atë, qarë përsëri do kërkojmë Partinë Demokratike dhe shpallim të pa dëshirushme, tërë partitë të ashtë palim në ngrata,
Pra më kupton tani se sa konjunkturale dhe se sa pa bazë janë këto përjashtimet për shkak të marrëdhënieve ndërkombëtare. Okej, kuptova. Ti po thua tani që përjashtimi me Berishën në Shkodër sepse fut në një rreth vicioz të gjithë historisë. Gjithçka, sa herë të ketë diçka tani do thotë çfarë, Berisha nuk u bë kjo, po pastaj çka kuptimi kanë? Po mirë pra, tani përball një Berishe, le të themi intransigjent edhe të ashpër, Basha po vetë propozohet si një lider i cili ka dhe pjesën konstruktive në marrëveshje politike. Jemi në shkronjat e para të filmit, akoma s'ka fillu përmbajtja. Jemi koma në fillimi to. Të shim lejo të marim, të shkëpusim tre propozimet e Partisë Demokratike, që para që i zoti Basha dje, në dy aspekte. E para në planin politik. Pra që kërkon marrëveshje. E lejmë pjanën pazar, të një mështë i pasë, po e marim fix, po sikur kërkohet marrëveshje. Cila është historia e marrëveshjes së zotit Basha me kryeministin, me zotin Rama, të këtyre 8 vjetëve? Edhe në 2017 bëri marrëveshje, hyrin qeveri me të, u humën zgjedhjet, tha mi vodhe, më mashtrove, dhe vërtet ashtu është. U bë marrëveshja për 5 qeshorit. Do borën ambasadës amerikane. U miratua për kodin e ri zgjedhor, për gjithçka Ram dakord që të hyjnë në zgjedhje. Njëtë ku këthim parlament ndryshoj kushtetutën dhe kodin zgjedhor, prapja mori me këtë formë. Së pëjhym tjera dhe patronarizit, blerje vota, shkrimër, një diskutojmë ato. Atëherë, për zotriti, sa herë hynë në marveshje me zotin Rama, aj nuk është i ndershëm, nuk i respekton marveshjet. Mashtron, bën hile, i prish marveshjet. Pse po hynë marveshje prapë, që kuptimi ka të jush marveshje? Pa folë që ne kemi thonë që është masakrë elektorale. Pa folë kemi thonë që po ka dy palëzjedhe që i vjedhë, i blenë, përdorë krimin organizuar oligarkët të gjithë, patronarëgjitë të gjitha format. Që si përështronë, Basha mund tjetë viktime e diabolizmi të Ramës dhe ja ka edhur gjithmonë, po mund tjetë edhe viktime pretendimeve të ti të kota që ma hovi, po nuk ma edhë më, tjere tjere. Mund mos jetë Rama djali, mund tjetë Basha fajtori. Unë diskutojmë bi faktet, jo mbi nuk gjikoj psikologikisht. Nuk e di që kanë brënda psikikës njëri dhe tjetëri. Unë shofë që Rama nuk i qëndru marveshëve, i ka të gjithmonë. Basha kujton se antarët e Partisë Demokratike janë njërës të shiten, dhe duke jo furar bënde pune që mund t'ja fërë Rama, mund t'a mbaja të në kryet Partisë Demokratike. Pra, si do i shprap marveshë me zonë Rama, kura i gjas njërës i ka respektu marveshët? Pra ne, kjo është momenti parë, që duhet analizu. Nërkohë që unë kam thënë, këj njëri, do të Rama, nuk e meriton qeverisjen për shkak të asaj që farandodhi me zgjedhjet. Atëherë ne do hymë marveshje me të? E kam fjale ne, sepse unë edhe ne pakten pamvartisht e qa është që është puna të demokratët hymë. Të që i marim në aspektin juridik, që se do më lejosh edhe do mundohem sa më shkurt. Ka qenë në 2018. E lemi një pytje retorike, duhet të... Jo, nuk e nëpëra pytje juve, në kuptone, kemi diskutur, shtresi qështje këtani. Në qëse nuk kynë, se politika nuk ka vetëm luftet dhe molotov. Natyrisht që ka dhe marveshje. Po, do garanci, cilën marveshje i ka qëndru? Ka dhe kompromise që bënë. Po, po, cilës marveshje i ka qëndru? Si do bënë? Cilës marveshje i ka qëndru Ramë, tani? Pytja është që janë disa agenda që duen shtyrë për para dhe që janë që nga ato detyrat që ka dhënë komisioni ose bëhe odirit në lidhje me reformën zgjedhore, që nga ajo për reformën teritoriale që është shqetësim shumë i madhë që e ka opozita në rrath të parë, sepse Rama thotë unë në regullë jam me këtë, po me që se duha ta diskutoj, a ta diskutoj. Kështu që në të loj kuptimi, në qovë se gjitha këto janë qështje që duen quar për para, quen për para nga dy palë, jo nga një palë, apo jo? Një sekund tani, një sekund. E para përgjësin e ka i që ka qeverin. Aja është i pari që drejton lojën politike. Kush ka majoransë? Kjo e regullet e demokracisë. Kështu që ma aqë vota sa ke, drejtoje, bëje nuk mund t'i thush ma arogancë, kjo nuk negocohet, kjo do bëhet se zbën, se kështu themi nesë, është reforma ndrejtësit e tjërë. Nërko që është e zgjidhur. A është e zgjidhur. Po ta marim shkurt, ta marim shkurt, shumë bukur. Reforma ndrejtësie ka të gjithur, i kalon këllëgjës dhe këllëpës, shka revoj për ndryshim kushtetutës fare. Këtë e pas ka rëzuar ko Venecia, qështin e vetingut politikanë të gjithur, që a kemi këtu asgjë? Ate ulemi diskutojnë për reformën teritoriale dhe reformën zgjedhore. Po që janë dore zdytë raport me këto të tjerat, pëstaj. Po me leo të, unë do thosha këtë, qështin e vetingut në politik. Në qështë të trajtojmë juridikisht, unë janë dakord me vetingut politik, edhe në 2018, kemi folë edhe në media atëherë, parimisht Venecia ka rënë dakord për shkak të situatë e zonë, dhe këthot, nuk është se situata në politik dhe administrat, korupcionit, është më e mirë se në gjyqësor. Mësë është më e keqë, më e keqë në është ta.
Atëherë, përderisa të ke filluar në gjyqësor një reformë kaq të madhe vetingu, nuk e prej ashton ashtë, por duhet gjetur mekanizma gjithë përfshirës në mënyrë që kjo të mos kthehet në të kundërtën e vet, siç na u kthye edhe në gjyqësor. Siç na u kthye në gjyqësor. Tani, argumenti që me qenë se ne kemi ngelur pa gjyqtarë prokuror, mund t'na lërë nesër pa politikan, po i shallor. Tashi kjo nuk qëndron në këtë që kam dëgju, se mund ngelim pa gjysmën e parlamentit, mund ngelim pa politikan, tashi, mua vetë se që ka e udhës me netë pa gjyqtarë prokuror, dhe nuk që ka udhës me netë pa politikan, e thënë logiken më thjeshtë të mundshme. Por ajo që un nuk jam dakord në këtë moment, flas nëse do hym në momentin ligjor, zgjidhjen ligjore, edhe vet Basha e tha, ne kemi zero besim tha te Spaku. Ndërkohë, por do t'i japim një shans. Ah, po nuk bëhet me shansa jo. Gjan. Po çfarë është ajo tash? Do ta Basha. Mi mirë. Po them un tani, kjo nuk është poezi, jepini një shans, çfarë është ajo? Tani, problemi është që nuk ashtu sepse je pasojë dhllatashme. Sepse gjitha politika është zotrin, Spaku, pse s'po bën për internatorët, për teatrin Unazën e Re, për çështën Beketi, se ka lidhje me politikanët më të lartë. E kush të garanton që ky Spak që s'po heton këto çështje që kanë lidhje me politikanët më të lartë, të nesër do nxjerrin pasërtinë e figurës o pislëkun e llumit të politikanëve më të lartë? Pyetja e parë njëherë është a duhet Spaku ashtu, organi pritan, i dur për ta bërë këtë? Ata, më fal, edhe fundit. Sepse nesër tërta politikanët mund të vinë nga Spaku, nuk do pas vetë. Këto politikanë nesër mund të vinë nga Spaku me një certifikat çelibariteti. E çfarë do i bësh pastaj? Po e dha, për ministrat e dha, kur ja kërkoi presidenti. Është çështje tjetër ajo, është rutinë kushtetuese, po. E kam fjalën këtu se presidenti s'ka shkuar me kontrollu pasurinë e ministrave kush i ka të Spaku duke qenë organet i mor, mund të bëj edhe djapi verdiktin. Tu tani dalim tek kjo. Albani Dushi bën apo s'bën për çëm? Shkelja që i kanë kapur organit vetingut është shkallës parë të vetingut, që ti bën edhe hetim, bën edhe gjykim. S'mund ta bëj Spaku këtë. Spaku është prokurori. S'mund të qesh të bëj veprime administrative, të qesh një listë me emra me verifiko këta si janë. Se janë kjo është moment administrativ moral ban. Dakor, prandaj nuk e shohun nga pikpamja ligjore këtë. A ishte OFL-ja, që ishte OFL-ja? Dështimi ishte. Bi vendosi. Po me akt normativ, po tash dihet di Rama se si drejtohet shteti. Me akt normativ i jep kompetencë Spakut, institucioni kryesor i hetimit në Shqipëri. Me akt normativ, i jep kompetencë Spakut me akt normativ. Më. Kur ka i veprën mbi ligje me 84 vota. A e me VKM, se akti normativ VKM është tani, pa mërësisë për 30 ditë mirë ato në parlament. Pra na e them që ka shumë gjëra këtu që... Që janë për të shtu, ta dy gjëve e për një sistem, falë, Arben, janë për një sistem vetingu, politik, sistem ligjor, s'ka nevoj me ndërën kështetut, sistem ligjor të rrejt vetingu, tërë politikanë të kalojnë. Puna është duhet gjetë mekanizmi. Lasim për ligjin themeltar të shtetit që është kushtetuta. Është themeli i shtetit dhe nga gjithë eksperiencat e vendeve të cilat kanë prosperuar në shtetë formimin e tyre, kushtetutat kanë qënë më pak të prekurat, ato më jetë gjatat, dhe ky është dhe koncepti në themeli kushtetutës si ligji themeltar i shtetit. Por që të bësh një ligjë, si që është kushtetuta e cili t'i rezistoj kohës, kërkon burra shteti, njerëz që duan vendin e tyre dhe që punojnë për interesat edhe të brezave pas tyre dhe jo vetëm për zgjidhur interesat e momentit politike apo ekonomike apo si çfarë do qofshin. Kështu që ajo që ka ndodhur me ne është që kushtetutën e kanë bërë një copë letër të cilën mund ta ndrojnë për pak minuta, kur ju do qefi, si ju do qefi, çdo vit, po të duan, e ndruan vjet, ta ndrojnë prapë si vjet. Pra, në themel, kjo e gjitha të regon mungesën e burrave të shtetit, mungesën e vizionit, se si duhet themeluar dhe konsoliduar shtetin Shqipëri. Nga ana tjetër, po të shikoni, edhe folësit për para meje këtu, po dhe në komentet e tjera, në studio tjera televizive, të gjithë kanë, e kanë parë gjën në kontekst. Pra, kanë konstatuar dopsin juridikte të drafteve të prezentuara, pra janë drafte të pa përpunuara ashtu si që duhet juridikisht, dhe dyta, kanë konstatuar lidhjen me kontekstin në të cilën zhvillohet, pra
nxirja e kësaj loje për të shmangur vëmendjen nga ajo që po ndodh dhe që mori gjithë vëmendjen e muajit fundit në jetën politike shqiptare. Sot analist pro Berishës edhe dhe iden tjetër që mund të jetë një mekanizëm që Basha ta përdori kundër Berishës. Këtë vetingun e politikanëve dhe nuk është kjo se nuk do arrit dot deri atje sepse ngjarjet do zhvillohen më shpejt. Por është diçka tjetër, të cilën edhe kjo e kemi thënë dhe e kemi komentuar, është marveshja në të cilën këta dy njerëz kanë rënë dakord të mbajnë në nyçmin e tyre këtë vend, njëri duke mbajtur pozitën dhe tjetri duke mbajtur opozitën në mënyrë të përhershme dhe duke shmangur lojën apo betejën për pushtet që ndodh normalisht midis opozitës dhe opozitës. Kjo është pjesë e marrëveshjes që ata kanë me njëri tjetrin, në mënyrë që Basha të mbajë qetë opozitën, pa tentuar ta bëj forcë fituese ta sjell në pushtet. Duke ardhur të draftet, po shikoni, cilësia është vërtet shumë e dobët dhe neve nuk mund të... Kush e ka bërë këtë draft? Atëherë unë di që këto drafte kur janë prezantuar në kryesinë e Partisë Demokratike, juristat më të mirë që janë aty prezent dhe antarë të kryesisë Partisë Demokratike kanë kundërshtuar. Pra, drafti me shumë mundësi duhet jeti i sekretarit përgjithshëm. I Bardit. Cili për hirë të vërtetës është me përvojë të kufizuar në jurisprudencë. Po, besoj, dyshoj që duhet jetë aty. Gjithsesi, pa e vën gishtin. Draftet janë dota. Shikoni, kini parasysh, drafti që ka të bëj me ndryshimet kushtetuese në raport me ndarjen teritoriale. Sigurisht që është një shqetësim i madh ndarja teritoriale. Sigurisht që në rast se PD-ja do të kishte marrë pjesë dhe Basha do të kishte marrë pjesë kur ajo vendos, unë jam i bindur që nuk do të kishim të ndarje teritoriale që kemi sot, po së paku do të ishte më drejt e formatuar ndarja teritoriale. Gjithsesi, ndryshimi që kërkohet është ndryshimi një lidhse, të hiqet ose dhe të vendoset dhe. Dhe të hapësh derën e ndryshimeve kushtetuese për të ndryshuar lidhse, është nivel vërtet i dobët. Nga ana tjetër, çfarë kërkohet tek ne kemi shumë nevojë për reformë të vërtet zgjedhore. Ka shumë momente që duhet merremi realisht me reformën zgjedhore dhe për mua ajo që është më e dukshme në zgjedhjet tona është pabarazia e votës. Për shembull, ju dini që partia LSI-a për shembull ka marrë 100.000 vota në zgjedhjet e kaluara dhe është përkthyer në 4 mandate, apo jo? Dhe kjo është pabarazi e votës. Ndërkohë që partitë të tjera kanë marrë 30.000 vota, kanë marrë 3 mandate. Në kokë, sepse i tillë është sistemi. Pra, po duam të shohim se si mundet, duhet vërtet të hym realisht në këtë. Çfarë ndodh? Jemi duke kaluar, domethënë ndryshimet që ndodhen një vit më përpara, duam t'i kthejmë mbrapsh. Është kjo duke mos marrë parasysh as që ndërkohë ka dhe shqyrtim nga gjykata kushtetuese, vendimarrje nga gjykata kushtetuese mbi ato ndryshime, duhet patjetër implementimi vendimeve të gjykatës kushtetuese në kodin zgjedhor, gjëra që sigurisht as i ka pas njëri parasysh. Për ta nëse gjykata kushtetuese nëse dorohet ky kod, ky sistem zgjedhor. Atëherë po nëse ndrohet sistemi i gjithë, bie poshtë edhe ajo gjykatës kushtetuese. Atëherë ndryshimet që propozohen janë thjesht në kthimin e para ndryshimeve të fundit që janë bërë para një viti. Pra ato që u bën para një viti i kthejmë prapë mbrapsht. Shkojmë prapë tek sistemi që ishte. Kemi koalicionet me një sistem. Ndërkohë që është dhe hipokrizi e madhe duke marrë parasysh që e ketë deklaruar nga Basha që ka luftuar dhe punuar për të pasur një sistem bipolar në Shqipëri, pra duke shmangur partitë të tjera të cilat janë konkurruese në një sistem elektoral. Dhe çfarë ka ndodhur? Kërkon të futësh aleancat, ndërkohë që i ke shkrirë partitë me cilat mund të bësh aleancë. Sepse sot partitë e vogla, qoftë efekti i gjatë apo të majtë, janë pa zyra, janë pa fonde publike, pra janë jashtë konkurrencës politike dhe me këtë do bësh aleancë.
që të duhet patjetër të futesh koalicionet e tjerë e tjerë. Pra është hipokrizi në themel. Për të ardhur ke vetingu në politik, sigurisht që po, duhet bërë një veting në politik, urarsi. Në politik, kini parasysh që ne sot kemi të konsoliduar një ligj për dekriminalizimin, kemi të konsoliduar një ligj për antimafian, kemi të konsoliduar një institucion si LDKP ia që verifikon pasuritë e pushtetarëve, kemi pra kemi mekanizma të konsoliduar një SPAK bashkë me një BKH apo jo, opa, të cilët kanë pikrisht detyrë të merren me korrupsionin në këto lloj në nivelet e larta. Dhe të gjithë këto mekanizma ti lësh më vetë dhe thuash që un kam një mekanizëm tim, kam një mekanizëm të ri që do ta shpik sot. Kjo është, okay, mirë. Absolutisht ka duhet me logjikën shtetformuese dhe me qëndrojmë format e vërteta. Qëndrojmë këtu po kaloj. Kushtetuta e re, koha ka ardhur, duhet kushtetuta e re, nuk shkryhet më me arnime. Ajdari ka ardhur me qef madh sonte pikërisht për të folur për këtë, për ndryshimin rrënjësor që duhet bërë. Kështu që do flasim në pjesën e dytë për këtë që thotë edhe Gjata. Duhet një kushtetutë e re, po një kushtetutë e re si. Do flasim pas pak. Do vite, nuk bëhet më herë. Ajo është sa brigotës dhe... E ke që topin mirë. Opozita e Bashkuar në vitin 2018 kërkoi me ngul miratimin e një ligji për të instaluar një proces të hetimit të pasurisë dhe lidhjeve të politikanëve me krimin e organizuar, të ngjashëm me vetingun e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Në atë kohë, kryetari i opozitës Lulzim Basha pranoi se bëhet fjalë më shumë për një zgjatim apo thellim të dekriminalizimit, ndërkohë ekziston edhe ligji për deklarimin dhe kontrollin e pasurive. Qëllimi i tij është përcaktimi rregullave për deklarimin dhe kontrollin e pasurisë çdo vit, të legitimitetit të burimeve të krijimit të saj, detyrimeve financiare për të zgjedhurit, në punësit publik, për familjarët e tyre dhe për personat e lidhur me ta. Ndërkohë, demokratët sërish po kërkojnë që politikanët i nënshtrojnë procesit të vetingut, një lloj si prokurorët dhe gjyqtarët. Drafti i demokratëve parashikon plotësimin e një formulari nga ana e politikanëve, njësoj si për gjyqtarët dhe prokurorët për sa i përket figurës së tyre dhe lidhjeve apo kontakteve me njerëz të papërshtatshëm. Por në krahasim me vetingun e gjyqtarëve dhe prokurorëve, vetingu i politikanëve është një prej aspekteve të kontrollit të trefisht. Zyrtarët e drejtësisë verifikojnë gjithashtu për kriterin e aftësisë profesionale dhe pasurinë e tyre, e cila nëse rezulton e pajustifikuar, u sjell shkarkimin nga detyra. Gjyqtarëve dhe prokurorëve u kërkohet të plotësojnë një formular të posaçëm për këtë, po ashtu për politikanët, kush nuk justifikon ligjshmërinë e pasurisë sipas vendimit të organit përgjegjës kushtetues, propozohet masa e ndalimit për t'u zgjedhur apo emëruar në funksionin publik, mbarimit të mandatit apo shkarkimit nga detyra. Në rastin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, përveç inspektoriatit të lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive dhe konfliktit të interesit, janë edhe organet e vetingut në mbikëqyrjen ndërkombëtare të ONM-s, që kalojnë në sit pasuritë e njerëzve të drejtësisë. Ndërsa për politikanët ende nuk dihet kujt mund t'i besohet një kontroll i tillë, në kushtet kur vetë ILDKPK-ia e ka të pamundur të kryejë verifikime jashtë vendit. Pikpyetje mbeten edhe mbi organet që do të hetojnë lidhjet e politikanëve me krimin. Për vetingun në drejtësi, informacioni vjen nga Shërbimi Informativ Shtetëror, Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar dhe Shërbimi Kontrollit të Brendshëm, duke qenë se këto organe të drejtësisë opozita i ka cilësuar si të kapura nga qeveria, ngrihet pyetja se kush do t'i vetoj politikanët. E mbyllëm pjesën e parë duke thënë që ka nevojë për ndryshime rrënjësore kushtetuese. Dhe në fakt me ç'duket juristët në studio bien dakord te kjo pikë. Ristani tha pak më parë që normalisht për të bërë një kushtetutë e cila i reziston kohës duhet të ketë burra shteti. Kujtoj që në vendin ton kemi pasur dy projekte kushtetuese. Ka qenë projekti i parë në vitin 1994, referendumi i famshëm, ku zoti Berisha paraqiti atëherë projektin e kushtetutës, e cila u rrëzua në votimin popullor dhe pastaj në vitin 1998 ishte projekti i dytë kushtetues, i cili gjithashtu u hodh në referendum, mezi e kaloi pragun e pjesëmarrjes në referendum, duke u miratuar ajo kushtetuta asaj kohe për hir të vërtetës në një kontekst goxha të ndezur dhe për hir të vërtetës dhe besoj që mund bim dakord dhe me kolegët, kushtetuta e 98-s, pavarësisht kundërshtive politike, ka qenë më cilësore që ka pas ky vend për këto 30 vite. Por që ndryshimet aty filluan pikërisht, domethënë ndryshimet më të mëdha u bën në vitin 2008.
2008, apo jo? 21 prickut 2008. Me marveshjen në Rama Berisha, e cila... Janë 2007-ës fillim. Ka 2007? Po, po, në 2008-ën u nxor trupi pjesa elektorale, u nxor më njanë dhe u bën gjitha ndryshimet që dhe praktikisht u bë ai që e quajtëm pak më parë blindimi nga njëra anë i kryeministrit, qoftë edhe me një qeveri minorance. U prek çekën balanca i dashur Albani. Dhe goditja çekën balancës është dëmi më i madh që i bëhet një kushtetutë. Jo vetëm ajo. Që domethënë tani jemi në këtë situatë ku kushtetuta disa herë është ndryrë sa që nuk mbahen më mend herët kur është ndryrë në kushtetutë apo jo. Diçka të vogël në fakt për kushtetutën. Po, dhe e kaloi Tajdari pastaj. Kushtetuta në të gjitha vendet, jo vetëm të Evropës, por edhe në vendet që kanë një standard të dyshim demokracie, është akti më i lartë moral i një shteti. Ajo duhet të ketë një filozofi ku neni i parë të lidhet me nenin e fundit, duhet të ketë harmoni, duhet të jetë konciz, duhet të flasë me titull dhe duhet të ketë dhe harmoni psikologjike. Nuk mund të bëhet kushtetuta një thes ku PS-ja dhe PD-ja fusin paranojat e njëra tjetrës, jo më vodhe, jo të vodha, jo ma kape drejtsin, jo sa kapa drejtsin. Kushtetuta shqiptare është kthyer në një peng i klasës politike, nuk është më i shqiptarëve, nuk është më e kombit. Unë nuk i hiq presin asaj që të arrestani që kushtetuta më cilësore dhe më elitare që ka pasur shteti shqiptar, që në themelimin e tij deri më sot është ajo e 98-s e bërë nga Zoti Imami dhe Zoti Godo. Dhe është urgjente dhe imediate që të rihartohet një kushtetutë e re dhe jo nga klasa politike, por nga të gjithë shoqëria shqiptare, nga akademitë, duhet një asamble kushtetuese po thua. Është patjetër e domosdoshme. Por kjo kërkon një kontekst politik. Sepse shikoj kemi bërë në reformën ndërsi. Jo më koti përmenda pak më parë. Kemi dy momente. Në vitin 94 Zoti Berisha paraqiti projektin e tij kushtetutës. Ishte ajo për të zgjidhur monarkinë ose republikën. Dhe në fakt në ato akuza e socialistëve ishte që Berisha me këtë do ta kthej veten mbret. Në ashtu dhe ishte paranoja që Berisha mund të i kishte shfaqur shenjat autoritariste dhe mund të forcoj, të fuqizoj aq shumë sa që të prishte atë demokraci dyvjeçare që kishim ne në atë kohë. Në vitin 98 ishim prapë në një situatë të ndezur, ishte pas vrasjes së Azem Ajdarit, opozita nuk ishte në parlament në atë periudhë dhe ishte në këtë kontekst kur u bë referendumi. Kompromis kemi vetëm 2008. Kështu që në këtë lloj kuptimi ne kemi pasur, kemi prodhuar kushtetuta, po duhet shkojmë edhe kushtetutën e 45-s, e cila gjithashtu kur u bë e para 46. Në 46-ën, e cila gjithashtu ishte në një kontekst që ishte konteksti i debati nuk është pjesë për kushtetutën, atë ta marrim në parim. Unë qendroja sa që thash në fillim, kushtetuta duhet të ketë jetë gjatësi. Pikërisht. Ketë jetë gjatësi duhet ndërtohet nga burra larg pamës, të cilët mendojnë jo për interesat e tyre personale. Ajo që po na ndodh sot është në rrugën e kushtetut thjesht për interesa politike të kontekstit politik të momentit. Po mirë, po perifrazoj në një moment atë që thotë kryeministri që kushtetuta nuk është as Bibla as Kurani, kështu që vetëm ato nuk prek. Atë që kërkohet, se ta tha zoti gjata pak më përpara, dhe ajo që kërkohet për më fal, për zgjatjen e afatit të organeve të vettingut. Ndërkohë që ti e ke parashikuar si situatë tranzitore që këto organe do funksionojnë për kaq kohë, pastaj kalon nga KLG-ja dhe KLP-ja. Pse po ndryshon? Pse duhet ndryshosh? Pse mos ta zbatosh ashtu siç e ke shkruar? Çfarë do të thotë kjo? Po do të thosh. Kurse ajo dashur Ajdari, mund të mbidhe me këtë deklaratën e Ramës që është as Bibla as Kurani. Dy fjalë, do gjenësh Ignacio. Jo, nuk e diskutoj vetëm dy fjalë. Se prandaj po them unë, se çlidhje ka Rama me kushtetutën, unë këtë diskutoj deri që kur bën deklaratat e tilla, tregon që s'ka haber nga konstitucionalizmi. Ose ai tjetri që dele thot, moment teknik është, po ku ka kushtetut moment teknik, po si që ka, kushtetut është guri i themelit, guri i themelit nuk suvatohet më të dhërja, i vendosën shkëm tokun, në ndërtosh tërë ngrejnë në shtetërore. S'ka lidhje në moment teknik. Po të dhëri, kushtetuta, ti thush Ramës, nuk është pikturë e kohës komunizmit, shtoj edhe këtë ngjyrë. Hiqë se është moderniste kjo. Shtoj e këtë fshatarin që po punon tokën. Bëj siç bësh i pikturat atëherë. S'është s'u mund ta trajtosh. Po kështu di Rama tani, s'është ç'i lidhje ka kjo s'ka ku ashtu. Është akti themeltar që lë pasoja për 100-200 vite të ardhshme. Përcakton mënyrën e jetesës si do jetojmë ne fëmijët tanë, nipat tanë sot e 100 vjet.
Qart. Dhe njerëzit që bëjnë këtë duhet të kenë përgjegjësi jashtëzakonisht të madhe. Po shumë mohabet tash me ty. Prandaj po flisja edhe për një kontekst kur bën. Një frazë se ma kujtoi zonja Gjikondi. Jo vetëm një frazë, se ishte shumë e bukur, domthonë kërkojnë të fuzin kushtet tu tani dhe po se s'bën. Kontaktin e papërshtatshëm fizik. Me njerëz papërshtatshëm. Me kontakt fizik me njerëz papërshtatshëm. Po pra, në çfarë niveli janë këta ndryshimeve që duan të futin? I dashur Dudush. Ai dashur. Më siguro kohën. E ke. Me përshtatshëm. Më fal. Tani unë dëgjova tre kolegët e mi, Ina, me një hulli. Unë do mundohem që të mos përdor asnjë koment të situatës politike sot, por të mundohem dhe unë atë që argumentuan të tre kolegët, që kjo punë që na ka dalë për pare neve nuk është as punë Rame, as punë Berishe, as punë Bashe. Këta kanë punë të tyre me njëri tjetër. E leti zidhe si dunë. Ne këtu ina profesus të jurisprudences, ma e sa dim, ka 20-30 vjetë kina, ne? Kina jetu historinë e tentativës parë për kushtetut mbretërore, e rëzoj popullë shqiptarë, është bërë një kushtetut e një anshme nga një forcë politike, por që i qëndroi kohës. Ka pas ndryshime kushtetutëve para 2008-s, po s'kan qenë shumë thelbësore. Në 2008-ën, dy agallaret, da me thënë, kryeministja e saj kohe, bashkë me agajin e opozitës, zotin Rama, u morën vesh për gjithë natën, njëri shantazhoi deputet të vetë, i kam të provu me këto që thënë. Po të duan, unë atë punë, po prokuror 30 vjetë. Doktori nga krau tjetër bëri ato punë të veta, edhe që drunë ca burra nga PD-ja që votuan kundër atëherë, respekt për ato, zoti Mustafaj, zoti Uka, etj. Por, mirë kuptim edhe për Lulzim Bashën, se ka votu pro, s'ka gjë, ka thënë që në një, unë lexova librin e zotit Bashën, dhe ke libri që i ka bërë, a i garanton shqiptarët, apo jo ben, që ne të bëjmë një reformë të madhe për ngritjen e demokracisë. Të shinë qofë se demokracia e ringrijet, që a do të vazhdoj KPK-ja reformën, do më vetimun për gjyqtarët e prokurorët, apo t'ja qëjmë, do më natyrë organeve që i parashikon kushtetuta, kë legjon dhe kë lepër, kjo nuk është reformë, të të më pysësh mu. Pse që e ka më e besushme KPK-ja se kë legjoja edhe kë ledoja që e me 11 antarë, këta e me 3 antarë, jurisë zakon që mishë në to, që i morëm i qumë atje, po këto e me prokurorët gjyqtarët të zjedhur nga të tre shkallët e sistemi që i kemi ne. Personalitetën fushën e tyre, kemi dhe 5 që vinë nga jashtë, edhe ato me gradë shkencore. Më mirë të gjykojnë 3, apo të gjykojnë 11? Unë thëmë që më mirë të gjykojnë 11. Po në mënë, heqim do t'jo se heqim, po në mënë e ty është, sepse KPA-ja vazhdonë punën. Pra kjo është një histori ka që thjeshtë, që këto dunë me eshit në publik, së për që përpozohet. Po pse? Pse po e bëjnë? Pa e ka armë në vetë mërë burë, ka përkën në rama, e ka armë në vetë këtë heqi e këtë lejë. Po le me se mërë vesh publik, ne flasim për publikun. Ajdari, të lutem. E pranon dy statatizimit e KPK-ja? Të lutem. Po kjo është shkaku për të në rama me mbajtë. Le të mërë, të lutem. Pa tjetër, pa tjetër, pa është shkaku. Do të dhënë, i qarë, shqiptarët janë burat menqëm, po janë burat menqëm, jo ku thonë politikanët tanë, që e, nuk janë dele, janë të menqëm, i ku mëroj kjo punë. Vim ke historie vetingut të politikanëve. Të gjithë bim dhe akord në parim, por ne mendojmë se i draft është bërë nga jurisë, nga kolegë si puna jonë. Ka problematika, por mund të regulohet, s'ka asit keqë, duke në zitë atë që thamë, institucionet që janë kryurë për të punë. Inspektorat i lartë i deklarimit pasurive, është institucion tashmë me një provoj shumë gjatë. Ka 18 vjetë që punë. Po që ka bërë? Ka dështuar. Ka dështuar. Dhe mund që ka bërë, jo s'ka dështuar. Ka dështuar. Në gjithë gjyqtarë dhe prokurorë që ju ka qërzikuar pronën, janë shkarkuar nga spaku, sepse nuk justifikonin pronën. Jo, një minutë, një minutë. Po ndryshon, Brisida, ndryshon mënyra e kontrollit. Ka qenë me përzgjedhje. Brisida, më lej sekond, të lutem. Do një me përqindje. Edhe parlamentarë po ashtu. Nuk është ILTKP-ja e vitit 2003 që filloi. Të lutem. As e 2007. Mendimi personal. Okej, pra po ta mbaroj. Shumë subjekte që ajo i ka qertifikuar, janë shkarkuar për korrupsion dhe për mos justifikim pasurive. Po më lejë sekond, të lutem, më lejë sekond. Domethënë, nuk është histori dështimi, sigurisht që nuk është histori që prisin gjithë shqiptarët nga viti në vit për këtë institucion, por nuk është se nuk ka bërë punë. Nga varet i LDKP. Ta themun, është organ kushtetues, drejtuesi zgjidhet nga parlamenti me një procedurë dhe ndër vite ka tentuar të godasi njerëz të niveleve të lartë, zyrtarëve të lartë, që janë zëvendës ministra, drejtora, ka prur çështje tek ne, prokurori, gjykat, kemi dështuar ne. Një pjesë ka dështuar prokurorët, se u kontrollojnë politikisht, një pjesë gjyqtarët.
Do më në jo se s'ka bërë punë. Tani, mas 18 vjetëve, neve na duhet i LGP-ja për tre gjëra. E para herë ka kriju një database me të dhëna që lidhe me pasuritë, si kanë levisë, si janë bërë të gjithë zyrtarëve të lartë, përfshirë dhe politikanët. Nuk është më 3 vjeçari para, është 18 vjetë. Ka gjithë deklaratë dhe pasuritëve tona, ndër vita, apo e bënë. Dhe ka të sistemuar. Ka kriju një përvojë pune. Ka marrëveshje ndërkombëtare me gjithë agjencitë analoge, edhe në Evropë, edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nëse ne jemi të sinqertë politikanët, ne e fuqizojmë, e pranojmë për arbitër. Ç'a do të thotë? Atë deklarat që prokurorët dhe gjyqtarët, deklaratë posaçme quhet ajo, e plotësonin dhe e çonin ke KPK-ja, që do të lirojnë gjithçka ato, ne e plotësojmë të deklaratë posaçme dhe e çojmë ke Inspektorati i Deklarimit të Pasurive, i cili heton në bashkëpunim edhe me Agjencinë e Pastrimit të Parave, me DSK-n, me tatimet, edhe me organizatën ndërkombëtare, dhe përgatit një dosje për secilin njerëz që është në veting politikan. Bëm edhe ne në PD për dhe ka të komitetit. Do dush. Se çfarë do ta bëjnë, do dush kështu do ta bëjnë. S'ka rrugë tjetër. Se ne nuk shtim fall, po ne dim se si funksionojnë organet e shtetit. Se si na se jeni kirara nga qilli. Kështu bëhet. Dhe pastaj mund ta zgjidhësh. O krijon një komision mix, e marrova dhe ime. Jo, ta vazhdosh, po më lër të pyes sepse po ta marrë mos vjen pyet. Domethënë ti po më bën gjërat shumë thjeshta. Thjeshta gjëra. Po ti ishin kaq thjeshta do ishin bën me kohë. Do dush, të lutem. Të lutem. Domethënë ndërhyj politika më burr. Të lutem, vëlla. Po atëre do dush, të lutem. Më le ta marroj pastaj ta bën çat dun. Pastaj mënyra e dytë është i mund fusim në lojë dhe spaku. Po si e fusim lojë spaku? O krijojmë një trup brenda inspektoratit të deklaritit pasurive që merr në shqyrtim dosjen që e ka përgatitur një specialist atë. Se një merret me dosje, një me dosje deri deri. Dhe ky verifikon të dhënat që grumbullohen rreth këtij subjekti për efekt të vetimit dhe konstaton që ky është në rregull. E çekon ky këtu një treshe, një peshë ku e diun. Ose nuk e lëm fare këtu, po unë për këtë nuk jam shumë dakord. Unë duhet ta ketë domthonë ky institucion kurse për atë që ato krijojnë të dhëna që nuk justifikojnë pasurinë edhe gjërat e tjera, i kallëzim, se e ka detyrim kushtetues ky institucion. Një kallëzim, spaku, sepse tashti është brenda rrugës. Po pak fjalë vetëm për kushtim duhet. O çim, i bëre i ke po dakord pra po ç'a do? Jo, po kështu duhet të ishte bërë me kohë. Tani ai që po na sheh se na se the shqiptarët janë të mençur apo jo. Po patjetër. Tani ai që po na sheh thot, unë e di ku e ka shpinë filani. Po. Unë ja shoh orën dorë që ka fisteku. Po. Unë e shoh me çfarë makine del ky tjetri. Po. Unë e shoh me çfarë çante shkon kjo në parlament. Po. E të gjitha këto me radhë. Jo pse i kam, po se i ka vënë. Të gjitha këto i kemi në sy për diell, i shikojmë të gjithë dhe ata janë prapo aty. Të lutem. Dhe prap thonë që ne do bëjmë vetimin e politikanëve. Ti tani më thua janë të thjeshtë apo s'është bërë asgjë prapo themi. Të lutem. Kjo është Alban. Po të ishin thjeshtë do ishin bërë. Alban, të lutem. Të lutem. Shiko tani. Ne këtu nuk jina deputet. Ne këtu jina specialist. Dhe fusim në lojë logjikën. Edhe provojnë tonë që i kina në punë. Tani, pse nuk i bëjnë to vla dhe bëjnë to, unë nuk e di. Unë se a përgjigje, më shkom pyta to. Unë thëmë të dali një njëri në Shqipëri, ne të katër si qina këtu, merë një këtë doni Shqipëri jurista që të flasim me këmë to, të gjithë një mekanizm tjetër për të bërë një kontrol, të politikanëve. Po këtu prapo them, ne kemi se i përmendim, ne kemi ligjin e dekriminalizimit, ne kemi ligjin antimafia, ne kemi spakun tani, kemi ILDKPI-n, ku diun që janë të gjitha këto ente të cilat janë për të marrë për këtë punë. Dhe ne i shohim pa ata burra dhe gra të korruptuar që vazhdojnë rrinë në këmbë drejt. Edhe nuk i dritet çerpiku. Tani prandaj po them që si ka mundësi kjo që ma bë kaq të thjesht. M'fal, them një fjalë tjetër. Ky inspektorati i drejtimit pasurive ka dhe një problem tjetër. Ky hapur ose edhe në mënyrë okulte nëpërmjet drejtuesve që ne e dim, që s'ka qenë 100% pavarur. Kush i ka vënë drejtuesve? E di, politika. Aha. Prit, një sekond. Një sekond, pra, a kina arë moment reflektimi me alkohol, pra, vëlla, për shqiptarët. Ora, se politika bëhet për shqiptarët. Në qëse këto do të vazhdojnë bëjnë estrali dhe të vazhdojnë të bëjnë, nuk të për shqiptarët. Ore, duhet të bëni me vërtet arbitër, duhet me vërtet të kalojnë njëri tjetrin veting. Po, kjo është rruga. Dhe të gjejmë një akt ligjor, hajtë ta bizetojmë, që ta fuqizojmë në kuptimin e pavarësisë të inspektoratit të arbitrit që administron të gjithë dosjet tona që kemi 18 vjet që deklarojmë përfshirë dhe politikanët. Unë për veten time kam vrarë mendjen shumë, unë nuk gjej rrugë tjetër. Domethënë që mund të funksionojë që spaku ngelet, rrujmë dhe spaku, mora kin organ të ndjekës penale mora spaku. Po spaku nuk përjashtohet nga kallëzimet që ka bërë Partia Demokratike. Ajo është një rrugë tjetër për tëra korrupsionin e zyrtarëve të lartë të qeverisë. Kallëzimet që janë bërë
ato vazhdojnë punën e vet. Kjo është histori tjetër vetingu. Domthon, pak me kallëzime, pak me veting, me fuqizim të spakut ne ecim përpara, por duke i bërë dhe duke besuar ke institucionet e brendshme, si bëm gjithë ndër reformën pse akoma me KPK ndurrimin e po KLGJ-ja. Çfarë bën KLGJ-ja? KLGJ-ja kot është KLGJ-ja dhe Këshilli i Lartë problemi më. Domthon pse nuk e sjellën ambasadorin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës zoti Rama, zoti Manja, ish kolegu im. Pse nuk e sjellën zotin Kim edhe zoti Soreka? Ti thonë mos e merrni me kaq gjyp, se s'na duhet shumë kompromisi i opozitës sepse opozita ndër as ka drejt. Çfarë kimë? Nuk besoni ju këtë gjë edhe këtë LP. Ne besojmë këtë gjë edhe këtë LP. Janë 11 njerëz. Si besojmë këtë treshe e KPK-s, nuk besojmë këtu? Pse do shtrojmë? Pse do ndryshojmë kushtetutën për këtë? Pse ta kthejmë në ndoshta? I japim kompetencën aty dhe vazhdon puna. Ja kaq e thjeshtë është kjo Alban. Kjo është kaq e thjesht në rast se nisesh me synimin e mirë. Ke vullnetin, ke vullnetin. Po në rast se nisesh me synimin e keq, sepse ty të duhen këta tre njerëz të cilët i manipulon më kollaj se sa 11. Atëre, për të siguruar ato dy standarde që ty janë shfaqur her pas here, atëre do të bësh këtë, po mos i kaluar ke KLGJ-ja me 11, po ta mbash ke ajo me 3. Kjo është për zotrin që është kryeministër Ben, apo jo? Po, dakord. Kurse kjo që çon kryetari opozitës, po bën këtë lloj vetimi në këtë lloj rrugë është e njëjta gjë. Po pra, e njëjta gjë sepse sepse synojnë të njëjtën gjë. Shiko, se synojnë mos bëna zgjuar. Ja të marr një shembull dhe bashk, jo bashk, po të gjithë do biem dakord. Në momentin që ti bën një kallëzim me prova në prokurori, qoftë kjo e posaçme që prokurori zakonshme, ose e zakonshme. Qoftë ti e qep kallëzimin me prova dhe e dorëzon në prokurori, ka perëndi, absolutisht. Ka perëndi prokuror të korruptuar që ta pushoj apo ta absolutisht. Ke kontrollin gjyqësor nga pa. Absolutisht. Tani imagjino një parti politike e cila ka mundësitë e informacionit, burimet e informacionit dhe qep një kallëzim të plot për një ngjarje si ajo inceneratorëve apo si çdo ngjarje tjetër që ka dalë në publik dhe i qepet nga mrapa. E çon në prokurori, po i ndjek afatet, kur kalojnë afatet, bën ankimin, e çon në gjykatë për kontroll, apo jo? Bën publike në dosje që nuk prish shumë punë. Ka perëndi që ti shkasi kësa historie, po kjo qërë do? Kjo do vullnet. Absolut. A në qofë se ti këtë denoncime përdor, që pastaj ati tjetërin që i bërë denoncimin, ti marrë ca para, pra ti vësh gjobë, edhe ti ahudhësh fajnë drejtësisë, kjo është më kollaj që të ndodh, apo jo, dhe ndodh, rëndon. Pra, e gjitha është ke vullneti. Në qovë se ty nuk të funksionon i LDKP-ja, të mundet mos funksionoj mirë. Po si kur të gjithë baterit politike ti t'i përqëndrosh që ta bësh KLP-n të funksionoj. Se në qovë se nuk funksionon për KLP-ja, pëse du të ngresh vetimu në përmjet një komisioni tjetër. Pra nuk më funksionon kjo institucion për institucion tjetër. E ke këtë institucion, gjithë baterit politike që ta bësh këtë institucion që të funksionoj. Se ndërko i ke dhe rjetëzuar institucionet. Se nuk funksionon vetë një LDKP-ja, funksionon SPAK-u, funksionon Ligja Antimafia, funksionon dekriminalizimi, BKH-ja, të gjitha. BKH-ja, gjithë institucionet. Nuk të mjaftojnë. Po jemi prapë te vullneti politik pra. Pra është vullneti i shtrëmbruar politik që shfrytëzohet thjesht për të hedhë hyj si hi syve njerëzve, për t'ju thënë që unë po bëj reforma, që unë kërkoj institucione të reja, po ti s'mi bën atje të ashtu. Në fakt e vërteta është që nuk duan t'i bëjnë që të funksionojnë institucionet dhe... Kur thua nuk duan në shumë se ke... Të dy bashkë. Për të... Sepse unë kam bindjen, shikoni që ndodhë, se është shumë interesante, po të ndjekë se, do mërë, këto janë dhe momente që ndjekim ne dhe që merim me politikë dhe nështë mund mos i kapin të tjerët. U bë marveshja e qeshorit vjetë për ndryshimet në kodin në zgjedhor? 5 qeshorit, marveshja 5 qeshorit. Rama për ta prishur këtë marveshje filloj të tentonte... Tha do flasë dhe ma ta që kam brënda. Filloj të tentonte ndryshimet kushtetuse, apo jo? Ndërko që Rama për bërgatis të ndryshimet kushtetuse, Basha del me kërkesën hapjen e listave 100%. Ishte këshu? Po. Hapja listave 100% është ndryshim kushtetus, nuk bëhet me ligjë. Pra, mundësin që a i të hapë të kushtetutën, ja jep kjo tjetëri. Dhe i e hapë kushtetutën për të bërë atë që... E hapë kushtetutën, falë Ben, e hapë kushtetutën dhe me kushtetutën listat ishin 100%. Pastaj Rama të rëhiqet
Dhe pavarësisht të detyrimin e kishte që të kishte 100%, kodë se dojë organizojë të ishtë në bilura. Loj spektakulare, më të në papamër. Ky është problemi masë. Të në papamër. Ky është problemi masë që ka politika në Shqipëri. Dhe që ka të kushtetutës e rëzon nenin e kodë se dojë. Po të ke një përbundë me kushtetutër. Sot është që pikërisht të mos përqendrohet vëmendja, ke kjo shkelje që do të bëjë Rama, që të mos zbatoj kushtetutën si që është, po të ju zgjasi afatet organeve të vetingut. Dhe çfarë ndodh? Del ky tjetri që i kërkon këtë vetingi që do rrëzohet se është mundështim me vendimin e Venecias e tjerë e tjerë, mund t'i japja të ndryshimin e lidhës nga ose në dhe ke ligji, ke... Ke komunat dhe... Ke bashkirë dhe ke komunat... Dhe kompensurat me arritjen e kësaj. Pra, i gjithë problemi në këtë rrasë, e thashtë dhe një diku tjetër, çështja është, do t'a hapim këtë derë të ndryshimeve kushtetuse në këtë moment, apo jo? Pastaj, në rrasë e bim dakord të dy bashkë që ne do t'a hapim këtë derë, se hapim pak, se hapim shumë, përse e ka ndorë Rama se sa e hapë, se a i ka pushtetin, apo se shumë. Absolutisht. Problemi është, do t'a hapim, apo s'do t'a hapim? Dhe normalisht do t'ishte që jo, të mos e hapim, se nuk mund t'a hapim çdo vit derën e ndryshimeve kushtetuse. Por, bim dakord të dy bashkë që t'a hapim, në mënyrë që t'i hapi kraunë në ditë tjetër të bëjë që do. Shumë interpretuar. Unë mendoj që gjithë kjo që ka hedhur Basha, kjo shashkë e madhe që ka hedhur Basha, dhe unë e quaj shashkë më shumë në fakt, për i të vërtetës, e para nuk është vetëm për të që vëmendje nga problemet që ka brenda në parti, po është ndoshta e për ta kapur këtë lloj vettingu, sepse ai e di që deri tani ne kemi pasur 850 prokurorë dhe gjyqtarë për të kaluar në vetting. Nga këta kanë kaluar vetëm 450. Janë edhe 400 e tjerë për të kaluar. Dhe dihet që momenti që mbaron vettingu gjyqtarëve prokurorëve, këta gjyqtarë dhe prokurorë do jenë ata që do gjykojnë mbi këtë klasë politike për pasuritë dhe për lidhjet e saj me krimin. Dhe ti pa mbaruar vettingun në prokurorëve dhe gjyqtarëve, nuk mund të kërkosh një vetting. Ai vetting mund vazhdoi. Jo, sepse janë këta gjyqtarë dhe prokurorë që ti prandaj po i bën vettingun sepse janë të lidhur me politikën, me krimin dhe me krimin organizuar dhe me pasurimin e padrejtë, që do të gjykojnë. Por unë jam e bindur që dhe po të lexosh tekstin e këtij projekti që kanë ofruar ata, ku do jenë prap politikanët që do vendosin për pastrimin dhe për largimin e politikanëve të tjerë. A i kërkon që ONM-n, që është organizata ndërkombëtare e mbikëqyrjes së reformës drejtësi, operacioni ndërkombëtar i monitorimit, të zvendësohet nga politikanët shqiptarë. Domthonë, vettingu është do të jetë gjë i njëjtë si për gjyqtarët dhe për prokurorët, ajo lloj mënyre do të ndiqet, por ONM-ja do jenë shqiptarë. Po vetëm për politikanët. Vetëm për politikanët, po pra. Jenë po politikanët. Nuk do ketë ONM. Kurse sa për zgjatjen e afateve të reformës drejtësi, dihet që Rama pretendojnë, në fakt, afati tyre mbaron në qershor 2022-shit. Dihet që Rama e bën këtë pasi ata që kanë hartuar kushtetutën dhe ndryshimet kushtetuese për reformën drejtësi, kanë vendosur që në rast se mbaron afati komisioneve që bëjnë vettingun, ato do zvendësohen nga disa struktura. I kalon automatikisht në legjislatë. Nuk kanë, aty kanë haruar të përfshijnë zgjatjen e afatit të ONM-s. Dhe për këtë arsye, sepse dihet që kanë qenë ndërkombëtarët vëzhgusit më strikt për reformën drejtësi, edhe kjo është, në rast se për shkrirjen e strukturave ata kanë menduar të zvendësohen me këto struktura që kalon direkt automatikisht, por që janë shumë të vogla dhe të reduktuara, për ONM nuk ka pasur një plan rezervë. Do shtyhet apo nuk do shtyhet, unë kam përshtypjen që do shtyhet pavarësisht ilaritetit ose mendimeve të ndryshme. Por të fusësh vettingun e politikës në kushtetut, ku ndërkohë ti mund thjesht jepi vetëm një titull që të bëhet vettingu i politikës ta zëm dhe të shoqëroj me një ligj ku përmbledheshin të gjitha aktet e LDKP-s, dekriminalizimi, të gjitha, të bëjë një rregullatore, edhe mund të bëhet, por të mendosh të fusësh kontaktet fizike me persona papërshtatshëm dhe rroga 70% e personave publik kur të jenë të shkarkuar, do marrin prapë 70% të rrogës. Dhe në rast vetëm 20% 30% që do i kthehet, nëse dalin pa fajshë. Për mendimin tim kjo është skandaloze dhe është tallë më tar. Nuk futen në kushtet, janë çështje ligjore. Po, jo në kushtet. Kjo situatë janë nëpër VKM janë këtu. Ka nevojë për mendimin tim. Edhe reforma drejtësi aneksi kushtetues plot me tilla brot. Ka nevojë Alban që shpresoj shumë, domethënë që aktorët ndërkombëtarë që në Shqipëri kalon ai shqiptar që punon për to, kanë parasysh këtu ose BE Odiri, ambasadën e Shtetet Bashkuara të Amerikës, se zoja Kim nuk është juriste. Zoti Soreka ish prokuror.
shpresoj që e ka më të lehtë për ta kuptuar. Këto duhet të bëjnë të gjitha përpjekjet që të riparojnë atë që bën 2008-ën pararsit e tyre në Shqipëri, të cilët heshtën dhe me heshtjen e tyre e lan klasën politike, dy leadershipet bëjnë atë marrëdhënie që bën. Tani as Lulzim Basha nuk ka këll që më çu përpara këtë lloj reforme që themin ne. Nuk e di a ka interes kryeministri Rama apo jo, doktori është në foltore. Shqipëria doktor reforma thella, publiku shqiptar. Tani këto, nëse do t'i bëjnë e shërbim t'i kombi edhe këti populli, le të frymëzojnë dhe të kush do i bëj pra, se janë agoma të paqartë, janë agoma të paqartë. Më falni sekond. Kë cilën opozit kemi përballë? Më falni sekond. Alban, më fal pak. Më fal. Unë se kisha radhën. Unë më fal, vetëm një fjalë. Që unë besoj shumë ka aktorët ndërkombëtar. Ishin ato aktorë ndërkombëtar që i morën deputetët tonë, po mi mendimi im është. Unë më rregull. Është për ta ndërkë që jo. E di. Për ta ndërkë që gjithmonë. Neve Alban, më fal Alban. Neve Ajdari do ta bëjë në shqipe, dëgjova Ramën si tha. Kush? Nuk kam në anglisht, vetëm shqip. Do marrveshje do i kemi të gjitha në shqip. Po s'ka punë me Ramën më valla. Po s'ka dhe më investator. Ai ka qeverinë. Do të rrojmë, do të takojmë qeverinë, nuk s'ka punë me. Ai do ta bëjmë vetëm shqip, nuk e bëjmë. Me fare me kushtetut është shumë mirë. Ka këtë jam dakord. Gjua zyrtare me kushtetut është gjua shqipe. Edhe dinjitet kombëtar tregon, nuk është ndonjë gjë. Alban, të lutem. Shahet për çdo gjë. Shqip domethën që mos dëgjojmë as na marrin vesh tjerë. Alban, të lutem. Dëgjoj sekond. Zoti Rama është kryeministri i Shqipërisë, apo jo? Edhe është i gjatë. Tani, këto që po themi ne, jo se jina burrat sut, po e përsëris. Ky është vullneti i popullit shqiptar. Edhe elektoratit Partisë Demokratike, edhe elektoratit Partisë Socialiste, edhe gjithë elektoratit tjetër që nuk voton. Po, këto edhe Rama, Basha, Berisha prodhime vullnetesh. Jo, prit një sekond, kanë përfunduar 1.600.000 vota ato. O, na mshit buktu. Po, po, të lutem. Domethënë kjo klasë politike, o Alban, të lutem. Se është bisedë burgës, on, më falni çim, edhe 1 minutë. Jo, jo, më fal, të lutem. Këto kanë përfunduar 1.600.000 votues nga 3.500.000 që kemi ne. Po vazhdo kështu. Këto do votojnë administrata dhe partizanët e krau tjetër që në opozit me 800-900.000. Unë them që kjo llogari nuk i del. Nuk ka për të dalë kjo llogari, o Alban. Se nuk jina më as në 2000, as 2002-shin, po jina në 2021-shin. Ka filluar dhe Kalamoni 3 vjeç. Me iPad në dorë ti merr vesh gjërat. Këto nëse duan ta zhbllokojnë këtë lloj historie, ndërtoj një proces, siç i thanë miqtë e mi. Zotri, hajde bim dakord, ne do i futna kushtetutës. Po mirë pra, për të rregulluar të gjithë balancën. Kush do e bëj procesin? E lëm pyetjen e ngritur në publicitet dhe kthehem me gjatën në pjesën e tretë. Procesi siç u bën 1998. Dakor, edhe prandaj thash dhe kontekstin e 98-s. Publiciteti rikthehemi në 15 minutat e fundit pas pak. 15 minutat e fundit jemi duke folur, nisur nga propozimet e kryetarit të opozitës zotit Lulzim Basha, jemi duke folur pikërisht për nevojën për ndryshimet kushtetuese në Shqipëri dhe mënyra si duhet të bërë ajo. Në fakt tham që ka nevojë për ndryshime rrënjësore apo jo. Problemi është që kush do i bëj këto ndryshime? Atëherë do dushi se këta njerëz me vullnetin e tyre e kanë prishur historinë, tani po këta njerëz e kanë dorë që ta bëjnë edhe një herë. Si juristë të katëm, edhe sikur që të them 99% të flasin politikisht, nuk i ikim do të asaj profesionit tonë që të trajtojmë profesionalisht çështje, dhe ajo që bijem dakord është sepse nuk vazhdohet më me arnime kushtetuese, si që tha Gjikondi, tha me të drejta, ka hum lidhjen e instituteve të kushtetutës me njëra tjetrën. Nuk kam një unison, nuk merret harmoni, nuk merret vesh pjesa parë me se merr vesh i parë i dytin. Ta themi tamam. Atëherë lind nevoja një kushtetutë tre. Tani çka kemi këtu? Kemi një përvojë historike të hidhur, them që edhe nuk e di pse sulën ta analizojnë tamam këtë që për herë të parë kushtetuta e parë shqiptare është ajo statuti i Kongresit Lushnjës 1920, se deklarata pavarësisht deklaratë, nuk është kushtetutë deklarata. Dhe nuk e di duke për jashtu në i lef nosi nga ata burra që shpallën pavarësin kush ka qenë konstitucionalist, se nuk është ullë kush ta trajtoj këtë pikë në herë. Janë marrë vetëm si figura komtare të mëdha, historike, po kush ka qenë konstitucionalist, diçka që të parashikon, diçka për... Kanë qenë dhe njërës me përvoja legislative në parlamentin osmanë, kanë parë diçka shumë më të madhe ndoshta për çështje pavarësis, po jo duke hyrë në këtë që ndoshtë do ishte një fitore që në atë moment. Po tani kjo në histori, mos të themi dhe që nga për 100 vjet, nga 1920 statuti i Lushnjës e deri 1920 të ndryshimeve të rrjet korrikut,
në Shqipëri, në 2020-ën, në 100 vjet në Shqipëri janë bërë 16 herë kushtetuta dhe ndryshime kushtetuese. Shiko, kushtetuta si doktrinë ka një moment. Një gërm po ndrove quhet kushtetut. Nuk është si ligji, ndryshim ligji. Kushtetut quhet asa është e tillë, më është sistemën, më kupton të ndrysh themelin e kësaj godine një gur çapo këtu. Prandaj them, imagjino për 100 vjet 16 herë, një herë sa vjet i bie, ke të pasur ndryshime të themeleve shtetit, pra tregon që asnjëherë s'ke pasur stabilitet shtetëror. Po fushat e të fashizmit, e të nazirë, gjëra që s'kemi, komunizmi, pastaj që janë disa gjëra, pastaj që us po hyjnë fajsi këtë qyshetek, pra asnjëherë s'kemi pasur stabilitet shtetëror. Ose le të marrim, vullnet kemi në 91-in për ligjin për dispozitat kryesore kushtetuese, që megjithëse Partia Punës shumë mira, po Partia Punës kishte 2/3 në ato kohë, mori atë konsensusin e Partisë Demokratike dhe u ndodhi ndryshimi i sistemit. Qeverisë mirë në 96-ta, rasta të gjashta. Po. U bën ndryshimet e 92-shit pjesërisht me konsensus. 93-shi pastaj ishte një gabim që e pranoi edhe ai një nga njerëzit më mençur të Partisë Socialiste më vonë, Servet Pullumi, tha se u miratu për herë të parë kapitulli i drejtave të njerëzit. Dhe sa ka qenë gabim i madh që neve tha thjeshta për arsye politike tha nuk e miratum, nuk e votum edhe ne. Po. Dhe që atë të paktë kemi pas një kapitull për drejtat e njerëzit. Tash s'po vazhdoj më se to i dim. Po vullnet tamam tamam ishte i 2008-s. Diku shtot për sherr, diku shtot vullneti për dy liderve. Po. I dy palë ja, po themi. Po s'ka proces ajo. Çi po mirë. Prandaj po themi dy liderve se s'ishte proces. Po politik tani. Po s'ka çfarë vullneti politika, është nuk është vullneti politik. Do të shojmë po ti kujton. Jo nuk sa një. Unë kam problemin tu tani, që ke aty ti. Unë mbaj mend natko. Dy interlokutorë direkt aty ndryshimeve kanë qenë mos gaboj vetë Bilik Bashi dhe Damian Gjiknuri. Si po burrë shumë po them. Ora ka qenë. Ka dy ndryshimeve. Po, për interesin e Ramana, okay. Po s'kam pyetur asnjëri. Po lepra ta mbaroj logjikën, sa akoma s'kam mbaruar. Pra që të regon, që jo gjithmonë, unë kam atë pikpamin time për 2008, po që është tjetër të hymë të një nga pikpamja përmbajtësore. Po po them, jo gjithmonë vullnetet të mund cilin gjëra vetëm të mira. Po këtë po po themi, vullnetet i kanë cilin gjëra dhe këqia. Nuk mund të ndryshoj politika njërë kushtetutë, një kushtetutë që është aprovuar me referendum njërë. Po pritë pra, aqë më keqë, aqë më keqë. Ajo ra që në momentin e parë që kërë u bëmë ndryshimet e parë, ra kjo që thua ti. Atër, aqë më keqë, kërë ndryshimet kanë ardhur vetëm nga një rapal që detyrimisht pasaj sjellin për plasje. Se 98-ën eram dakord që pamërsisht u bë nga një rapal është kushtetutë mirë. Por referendumi në 98-ën kobra. Ki parasysh që zoti Berisha, kryetari i opozitës në atë kohë deklaroi që nuk do e njihte atë kushtetutë. Po mirë, më ne pastaj më vonë u fut në kushtetutë. Po ka pas një negociat. Funksionoi balanca kushtetare. Ka ndalë tash mbrapa nga zoti Godo, ka pas një negociat dhe ka qenë duke organizuar një takim Berisha Nano për kushtetutën 98-ën. Ndodhi arrestimi i gjashtë në qoftë se kujton edhe prishi. Prishi të gjitha. Ne dile më mirë të vrim tu ku jemi. Çështja sot është. A vazhdohet më me zotrin Tule dikush se të bëhet një debat i madh? Vazhdohet më me harrime sado parimore qofshin. Ore duhet po them, një orë më parë duhet ishte bërë dje, që në 2018, që në 2015, kur është dal për herë të parë që kemi filluar të diskutojmë për reformën e drejtësisë, unë i kam thënë unë edhe disa juristë të tjerë. Kemi thënë duhet reform vetingu i gjyqtarëve prokurorëve paralel me vetingun e politikanëve. Sepse ti po pret të ndërtosh një klasë gjyqësore që të fusë politikën në burg. Po si e kjo politikë po ndërtoj që të fusë vetën në burg, prandaj duhet ishte paralel. Që atëherë, pra duhet ishte bërë vetingu. Tani sot që jemi këtu ku jemi, nuk është zgjidhe ajo me kushtetutë sepse s'mbaron kurrë ajo punë. Fut edhe këtë, bëj edhe atë, bëhet si rregullore magazine pastaj kushtetuta. Prandaj them, kush është momenti? Po cili pra këtu jemi? Momenti kur është ky moment? Momenti historik të bie dakord për fillimin e procesit për një kushtetutë re. Si është procesi për një kushtetutë re? Një ide, një mendim që ngrihen komisionet dhe për të shkuar drejt një asambleje kushtetuese që do merret vetëm me kushtetutën. Pra jo parlament, edhe referendum, po e para është një asamblej kushtetuese me kriteret caktuara që do merret vetëm edhe në disa faza do mbidhet ajo. Atje. Jo vetëm i herë në fund ngridorën. Për shkak një fazë, për shkak unë që e mendoj, që të ketë parlament me dy dhoma, me senat, që të ketë kontroll, ketë president nga populli dhe 2-3 pika kryesore që kanë të bëjnë sistemin, a dimë se kemi diskutuar që kanë të bëjnë me sistemin, para praktikë duhet të hidhen referendum. I miraton asamblea dhe hidhen në referendum. Për shembull, nuk ka pse të miratoj kushtetutën e fundin në kushtetutës së referendum, për shembull, ato kanë thënë ato që kanë dalë protestë ato të serave me fermerët i ke parë, tash që intereson aty se si trajtohet e Këshilli i Emërimeve Drejtësinë kushtetutë. Ta zem. Por ama kapitulli i caktuar mund të fillimin, po themun, për caktimin e sistemit, këtë hidhen në referendum.
pasi mira to, po, do bim dakord ta bëjmë me senat, president nga populli, 2-3 pika kryesore, atëherë ulemi me komisionet në komisionet. Po, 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 duhet bir dakord Rama me Bashën, duhet bir dakord Rama me Berishën, duhet bir dakord Rama Berisha Basha Meta, domethënë duhet bien dakord burrat e shtetit. Do thosh ti kush janë? Nga këta që janë nuk është asnjëni. Çu ju atëre skemi kushtet këtu. Ka një mundësi, ka nis tashmë një lëvizje brenda PD-s, e cila po synon një statut të ri brenda PD-s i cili do të jetë jo vetëm një risi për politikën brenda PD-s, po me shumë gjas dhe po thua për foltoren e Berishës. Dhe për politikën në gjithë Shqipërinë. Dhe kjo lëvizje, duke ribër opozitën, me shumë mundësi dhe unë po thuaj se jam i sigurt, do të sjelli një lëvizje tjetër në Shqipëri dhe mund të shkojmë drejt disa gjërave që do të jenë vërtet për njerëzit dhe sipas interesave, duke u rikthyer Berisha apo rikonceptim politikës. Duke u rivendosur opozita në shtratin e lishmërisë të statutit, me një statut vërtet që i nevojitet për shembull për caktime të tilla si futja e primareve, qoftë do me futja e garës praktikisht. Konkurencës pastër dhe të lirë. Largimi, dorëheqja e pakthim me kryetarit në rast se humb zgjedhjet e përgjithshme, se ne vujmë nga kryetarokracia sot. Do me janë njerëzit që kapin vendin dhe besoj juve ju kujtohet ajo që përshkrua Noli tek pesë anarkitë e kohës, historia e luftëtarit në betejën e Salaminës, që duhet ja pritshe këmbët e duart dhe kokën që të mund të apo nuk hiqte gjallëj. Që ngjitur dy herë. Thotë Noli koltukofakët tan kapen mas koltukut, njësoj si ai heroi Salaminës, si duhet i presësh dhe kokën që ta heqësh nga koltuku se ndryshe nuk ikën. Dhe tani kjo është historia e Berishës apo Bashës? Ky revolucion. Kam pyetje. Duam të pristan. Atëherë është po flasim për gjendjen aktuale dhe për Bashën i cili duket sikur doli problem Basha. Po ne 30 vjet kemi thënë që Berisha është ky që nuk ikën. Atëherë Berisha ka drejtuar në gjysmën e kohës këtë vend, ka fituar zgjedhjet normalisht, siç i ka fituar në 2005. Dy njerëz që kanë bërë demokraci, Nano Berisha janë tërheqë ata. Kur ka humb, ka si është tu Berisha, s'është tërheqë as një ditë. Deri tani, sa si po. Në atë që ka ndodhur për herë të parë në këto 30 vjet, për herë të parë kemi një humbës i cili partinë vet po e lë për herë të tretë në opozit dhe me shumë gjas në rast se do të vazhdonin gjërat shumë, mund të kishim edhe një mandat të katërt. Po mirë prap, tani po kthehemi, ikëm nga ullia po për të ardhur prap aty Ristan, se jemi, se po më thua për këtë foltoren. Tani, është e vërtet kjo që thua ti, që kemi një humbës i cili për herë të tretë e çoi partinë në humbje, mund ta çoi për herë të katërt etj. Dhe ky është Lulzim Basha. Po Lulzim Basha deri tani që ka qenë në humbjet e tia të një pasnjëshme, ka pasur njeriu më të fuqishëm të Partisë Demokratike dhe një nga njerëzit më të fuqishëm në politikën shqiptare e ka pasur në mbështetje të tij. Edhe sot në Berat ai kërkoi falje prap, siç ka bërë në çdo foltore që e ka mbështetur zotin Basha. Domethënë, ky njeri është paq fajtor sa dhe Basha për të gjitha humbjet e Partisë Demokratike. Dhe ku kanë fjalën se do dal duhet ta nxjerrim tek ajo bisedë. Ti po thua tani që zoti Berisha është njeriu i cili do të kthejë një lëvizje, ka filluar një proces i cili do reflektojë pastaj të gjithë politikën. Kjo është emergjencë e një grupi të caktuar, po do të shoh kuptova unë, jo Berishës. Një sekondë. Është një grup i caktuar që ka, atëherë ty jap një shpjegim për këtë punë. Politika sigurisht që ka dhe shumë element pragmatist në vetvete, apo jo? Atëherë, është ashtu si thoni juve që Basha është mbështetur dhe nga Berisha gjatë kësaj periudhe, por vendimarrja ka qenë e Bashës, apo jo? Po mbështetja decizive Berishës nuk e ka diskutuar deri tani Bashën si lider të partisë. Kjo arsyeja që ky zotëria kërkon falje sot, apo jo? Tani, problemi është që nuk ka patur forca të brendshme deri tani brenda PD-s që të mund ta ishnin qafe këtë të keqe që e ka gjetë PD-n. Në këtë moment është fakt, është realitet
që katalizatori më i fuqishëm që të mund të aqoj për para një lëvizje të tilë, është pikërisht Zoti Berisha. Tani, çështja është, ç'a po kërkon të ndodhi? Në rast se bëhet realitet dhe që unë besoj shumë që do të bëhet realitet, që ne të kemi një statut me këto terma që po themi, në mënyrë absolute do t'i bëj mirë jo vetëm PD-s, por gjithë politikës shqiptare se reflektojnë edhe janë partitë mëdha që reflektojnë në ndikojnë njëra tjetrën politike shqiptare. Dhe në rast se ndodh kështu, pastaj edhe vetë kjo si lëvizje është përsëri revolucionarizuese. Nuk ka ndodhur në politikën shqiptare që në kundërshtim me kryetarin, masa e antarësisë të bëj një lëvizje të tillë. S'ka ndodhur. Është hera e parë që ndodh. Po të përjashtojmë KPD-n. Është revolucionarizuese. Që ishte në fakt një përplasje e kryetarit me kryeministrin në atë kohë. Është revolucionarizuese po? Në politikën shqiptare që të ndodhi një lëvizje të tillë ku antarësia të arritë të mblidhet dhe të shprej vullnetin e vetë në kundërshtim me vullnetin e për hir ama të kryetarit që ka njohur gjithë jetën. Ta themi edhe këtë. Në për hir të kryetarit që ka njohur gjithë jetën. Dhe që nuk e duron dot që ti iki nga skena. Kjo lëvizje për hir për anon tërgëbime që ndonë. E tha Çimin, çfarë zoti Ajdari më fal. Jo, s'ka problem. Për misi. E tha zoti Ajdari çfarë që më fali. Gjithsesi, për çfarë pjesë? Ku je? Kjo që po ndodh do të çoj përpara vërtet politikën. Demokratizimin në një forcë politike. Demokratizimi i një forcë politike patjetër. Duke shpresuar që doktori nuk do pranoj të jetë kryetar. Por ka një gjë më vurr patjetër. Nuk ka rëndësi. E rëndësishme është E rëndësishme është që ne të kemi rregullin e mirë, ligjin e mirë. Patjetër. Apo jo? Patjetër. Dhe në rast se kushdo i bashkangjitet një loje të tillë që çon tek një ligj i mirë, ke një rregull i mirë. Kemi kohë apo? Konkurruz. Konkurruz. Pa diskutim. Ë? Ke... Atëherë është gjylla. Shteti bëhet çdo parti politike, pa diskutim. Okej, okay, zhvillimi në jam dakord. Ben, po po e kaloj te gjata shkurt për humbja që doja të thosha, por ja vaji tha gjëra. Kemi 2 minuta, po e kaloj tek gjata dhe Gjikondin, nëse të vjen dëgjova edhe Ristanin. Domethën, ajo që po ndodh është pikërisht demokratizimi një force. Çfarë do të thotë? Merrni Partinë Socialiste. Kur ka qenë më demokratike? Tani me Ramën apo me Nanon? Të gjithë pranojnë me Nanon. Pse erdhi deri këtu? Tani çështja është, se zbën ka ardhur koha, si duket ja dha i ngeli si mision Partisë Demokratike për shkak të tyre që ndodhen që të bëjë demokratizimin një force. Demokratizimi një force në këto gjëra do të çojë detyrimisht demokratizimin e tjerave. Se hall pashku nuk kanë, se jemi në demokraci flas. Se zbon detyrimisht do vinë në këto. Shpresojmë që do ndodhi ashtu. Kjo është e mira kësaj pune. Pastaj kush do jetë kryetar, kush do s'ka pikërësi ajo. Është imediate një qilizëm kundër korrupsionit. Unë e them që kemi një administratë shumë të korruptuar, kemi politikë shumë të korruptuar. Këto janë të gjitha rrugëzgjidhjet pjesore dhe të politizuara dhe korruptive dhe që e unë. Thjesht me ndosh që Sarova të thëja dhe që parë që Basha përjashton gjithë politikanët e më pashëm të korruptuar dhe gjëja do merët vetëm ata që janë aktualisht në pushtet, nuk kam, në të gjithë tjetë janë të amnistuar. Situata e korrupsionit në Shqipëri është dramatike. Nuk bëhet as nga OFL-ja me syze të zeza që doli në fillim dhe që doli një fiasko, që të gjithë i kanë rimarë pronat e tyre personat e inkriminuar. Nuk bëhet as nga këto pseudoletra që hedh bashkë. Duhet forcuar institucionet. Institucionet dhe duhet frym, duhet përkushtim, duhet frym, duhet qilizëm i mbash shoqërisë shqiptare. Është kthyer në një mendësi dhe një mentalitet korrupsioni në çdo hap që mund të shkelësh dhe kudo që të shkosh. Shiko që ndodh, du vetëm një fjali më fal. Lutë. Ka patur të keqe më të madhe që ndodhi këti vëndi që ndeti 4 vjetë pa gjukat kushtetuse dhe pa gjukat lartë. E vazhdojnë. A, është e keqe më të madhe. Keni gjuë në një fjalë nga një gjysëm proteste nga opozita në këtë vënd për këtë të keqe kaq të madhe, se s'ka të keqe më të madhe, të rinë vëndi 4 vjetë pa gjukatë kushtetuse edhe pa gjukatë lartë, dhe të vesh të bësh protesta për lotrat e kalemojve ke liqeni, është, do më në kam qënë vetë aty dhe më vjenë turp nga... Por sigurisht që gjërat vinë me kohën dhe duan dhe momentet e tyre. Por të mos organizosh protest, pikërisht
protest, presion politik, e thënë ndryshe, jo thjesht protest në pikpamje, po presion politik, të presosh fort politikisht që vendi të bëhet sa më shpejt me gjykatë kushtetuese, që vendi të bëhet sa më shpejt me gjykatë lartë. Ky ke hapur një ulit diskutimi që është bën një emision tjetër për arsye pse mbeti 4 vjet pa gjykatë kushtetuese dhe pa gjykatë lartë. Se sa e rëndësishme është orientimi politik, se kush ka politikë. Hajdari, fillonte nga poshtë. Hajdari, shumë shkurt lutem. Që ta bëjmë fort. Një thirrje publike për zonën Yuri Kim. Për zotin Soreka, me respektin absolut. Për profesusit e OSBE o tirit, të bëjnë detyrën e tyre në Republikën e Shqipëris për të profesuar me dignitet interesat e arat dhe tonë geostrategikë, si që në shtetë bashkuarët e Amerikës dhe bashkimi Europian. Të artikulohen qartë dhe sakt, në letë mos në marrin e vetë katërë dhe se në nështë në kine në ishejnë biografi, letë gjenë në risë katit duhen të imorim Shqipëri, të pysin qartë duhet të bëjmë me këtë situatë. Kam për t'i thënë të njëjtën gjë që kena folën në studio. Duhet shqip, po Hajdari s'len kush më anglisht, duhet shqip. Të lutem. E, kështu kanë thënë. Më lejë sekond. Unë, kështu kanë thënë, duhet shqip. Falë sekond. Alban, unë jam idealist pozitivist. Unë nuk heq dorë nga kjo punë. Unë kam shumë besim që këto vende, profesorësit e tyre këtu në Shqipëri, nëse do të dalin rreth qertullës që i ka rrethuar 3-4 politikan, por të shikoni çik më gjerë, do vinë tek ato që po diskutojmë ne këtu. Dhe shpresoj shumëte, sepse Alban Medal, zonja Kim, edhe zoti Soreka, me thonë Shqipëria ka nevoj për një reform të thellë, kushtetuese, kur të bëhet procesi si ma zoti Gjata, me qetësi, me ta more vashë vashë. Kush dali i pari nga këto të tre ka përton? Doktori ke foltoria, Luli ke partia, Rama ke qeveria, gjithë gati. Ta bojnë të këtu i, erë dhe shifeti. Ju falenderoj për bisedën, ju falenderoj juve që në ndoqët. Do shihemi për sëri të hënën në orën 22:30. Deri atëre, ju uroj gjithë dhe fundjavë mbarë. Miru pafshim.